Përshëndetje njerëz. Sot do të bëjmë videon time të parë në FIFA Mobile edhe në YouTube. Kjo mm, kam shumë qejf të bëj YouTuber. Sot do të luajmë FIFA Mobile. Kjo është ekipi. Sot më selloj një lojtar amazing. Vetë se mu lovërën, do ta hekim. Do të nisim një lojë. Pakon e kam hapur me 3000 diamante, nesër do të hapim prap. Fillojmë një lojë. Së të filluar. Çka ka? Fillojmë një lojë kështu. Unë kam emrin Gango, po deshët me bo më friend. Jam pak me grip. Një ekip mirë paska, po imi është shumë i mirë. Pedro. Bukur. 1-0. Goditja, bravo. Nuk jam një lojtar, o, oh, ça gabimi. Nuk jam një lojtar i fort shumë, po disi jam. Krosat i kam shumë të mirë. Iku për keq. Çfarë su u sa fërshipe Kanë edhe ky Bukur Bukur aty 6 me 1 Ti godes për këto Ja, hikur tash Godisim prap Prap sërish nesër keni video Oh, çfarë gabimi Do të godisim Çfarë go... Oh, priti portieri Çfarë janë të bërë këto Bukur Çfarë goli Mbaroi loja Një, një yll e morëm dhe hypëm një level. Morëm disa gjëra hiç të mira. Hapim këtë. Shqipe edhe aq ishte videoja sa për t'i treguar se unë luaj dhe nesër keni prap video. Natën e mirë.